përshëndetje të dashur shikues të televizionit Dasma. Mirëmbrëma dhe mirë se po takomi edhe këtë diel. Si gjithmonë, edhe sonte do mund të shoqëroni me emisionin Fotolike. Emision ky i cili dedikohet çifteve, apo më saktësisht të themi fotografive të çifteve. Kjo ngase çifti janë ata që zgjedhin foton e tyre të preferuar dhe e dërgojnë në faqen tonë zyrtare të Facebookut Dasma TV Official. Nga aty garojnë me çifte të tjera për të zgjedhur çiftin më i mirë i javës. Edhe këtë javë ju e zgjodhë çiftin më të mirë të javës, e kush janë ata do mund të kuptoni vetëm pas pak. Të nderuar shikues, një falënderim shumë i veçantë shkon për ju që po na ndjekni çdo të diel në kanalin ton televiziv Dasma TV. Nga hëna deri të premton në kanalin ton të Facebookut Dasma TV Official. E një falënderim i veçantë shkon posaçërisht për ju çifte që po vendosni të garoni në garën e emisionit Fotolike. Si dhe një falënderim shumë i veçantë shkon që për ata që edhe sot u kujdesen për mua, për Daisy's Dresses. Ndërruar shikues, tani është rrava të ju prezentoj edhe një herë çiftet për të cilat patët mundësi të votoni këtë javë. Ju shikoni çiftet dhe pasaj do e kuptoni se cilin nga ta e votuat më shumë. Çifti i parë i cili ishte në garë këtë javë janë Adnan dhe Dafina. Çifti i dytë janë Toni dhe Linda. Çifti i tretë Elmedina dhe Arbnar. Çifti i katërt Valon dhe Marigona. Dhe çifti i pestë Riad dhe Sara. Atëherë të ndëruar shikues, e kuptuaj se çifti fitues i kësaj jave janë Riad dhe Sara. Një intervistë shumë e bukur kaloi edhe me ta. Ata na treguan shumë çka rreth tyre, si u kurorëzuan ata, si e realizuan fejesën dhe shumë çka tjetër. E për t'i kuptuar jo të gjitha këto dhe shumë çka tjetër, ju ftoj të ndjekim intervistën e vazhdim. Atëherë të dashur shikues, jemi këtu me çiftin fitues të kësaj jave, ata janë Riad dhe Sara. Një çift shumë i bukur dhe shumë i veçantë. Edhe sot do flasim më shumë rreth tyre, më shumë rreth lidhjes së tyre dhe shumë çka tjetër për çiftin që ju e keni votuar. Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë se u gjetëm. Përshëndetje, mirë se u gjetëm. Kam kënaqësinë që jemi këtu bashkë dhe po zhvillojmë së bashku një intervistë me çiftin fitues të javës. Njëkohësisht po ju uroj edhe fitoren, e keni merituar. Për ndryshe, kam kënaqësin që do ju njofi më shumë edhe ne, personalisht, po dhe shikus që ju kam votu, sepse ndoshta dikush ju njës, sepse janë familjarë dhe tafën, po ka dhe njës që nuk ju ka njoft fare dhe ju kam votu, kështë që kanë dëshirë me ju njoft më shumë. Po, faleminderit. Si fillim të regoni që sa viteni në një një tjetërin, që sa viteni bashkë? Fillimisht, lidhja ju nuk është që një kohë shumë e gjatë, pastaj vendosëm që të bëjmë edhe me familje, të tregojmë familjeve, të njoftojmë me familje. Pastaj edhe e bëm fejesën si pas islamet në dhjetor, pastaj në prill bëm fejesën ndrimin e unazav, si pas adetëve. Po, në trego të rjetë për këtë pjesën e lidhjes që sa ku e një bashkë do me thunë, edhe sigurisht është një pjesë shumë e veçantë për ju, është një pjesë e jetës t'juj. Po, na jemi me një lidhje shumë të shkurt, që mi njoftu, dhe për asyje që si pas islamet kemi shku. Po, më treguat se fejesën e kene bërë si pas islamit. Është diçka shumë e veçantë, ndoshta që nuk e kemi ndëgjuar shumë herë në emisionin Fotolike dhe kisha pas dëshirë me ditë rreth kësaj pjese, se si shkuan gjitha ato adete, si që përmendi edhe Sara. Po, fejesa si pas islamit e kemi bërë në shtëpin time, cili ka nërë familjarë Riadit edhe një hoqë nga Rohovici, cilët në kam bërë kurizimin me pëlqimin e dy palve edhe kemi kurizu dashurin të në fejes. Po, e përmendit që ju jenit fejum, mirë po, si pas islamit i bjen martes. Po. Tregoni që sa ku jeni feju edhe do më thonë jenit kurizum si pas islamit? Ne si pas islamit jemi kurizu në me 6 gjitor, 2015, edhe fejesën e bëm me 17 prill 2016. Fejesën në 17 prill 2016. Po më tregoni, keni bërë diçka ndonjë heng familjar apo ndonjë organizim qoftë thjesht familjar sa për ndoshta me veçu këtë ditën e juaj të më të rëndësishme? Apo si ka ndodhë fejesa? Fejesa ka ndodhë në shtëpin time, një heng i vogël. Sa të kanë qenë ndoshta momentet më të bukra gjatë atij hengu, gjatë asaj dite? Sigurisht është dita më e veçantë për ju, edhe ka momente të bukura edhe ndoshta kaloni keni kaluar çaj mirë sa që gjithmonë të mbani mend.
Po, është e vërtet, kurse momenti më i mirë ishte ndërimi i Nozav. Ishte edhe pak më emocionus. Çka kujtoni prej asaj dite? Më tregoni pak më gjërësisht, çka kujtoni dhe si kanë rrjedhë gjitha gjëra deri te organizimi? Ndoshta Sara është marrë më shumë organizimin, pasi vajza gjithmonë i japin rëndësi kësaj. Organizimi si që tha dhe Riadi, nuk ishte shumë një hëngë shumë i madhë, po mesatarisht dhe një marrë me disa pjesë të organizimit, edhe gjithashtu edhe me familjen e Riadit. Ishte një moment shumë i veçantë për ne të dy. Kurse ndihmësit e mia që morëm me organizimin ishte nëna ime dhe nëna dhe motra e Riadit, të cilat i falenderoj shumë për kontributin që bën për fejisën tonë dhe elhamdulillah prej Allahut fejisa dol shumë i jashtëzakonshme dhe ashtu që se kemi dëshiruar ne. Dole ashtu si që e keni pritur ju, si që e keni dëshiruar ju dhe i tha që ka dalë shumë e jashtë zakonshme. Po ty Riad si të shdukur, sepse ndoshta Sara foli për pjesën e vetë dhe për mëndimet e veta edhe për ato momentet të bukra që kej ka kalu. Po për ty cilat janë ato momentet të bukra? Momenti më i bukur ishte në ndimin e onazë. Aty ka mundi një knatësi shumë të mi. Sigurisht, Sara përmendi që kjo është kujdesur më shumë rreth organizimit. Po. Po ti, çfarë ke bërë në ditën e fejesës, sigurisht ndoshta edhe ti diçka ke ndihmuar. E kam ndihmuar unë. Po. Në disa rast, ne. Foto që keni dërguar në emisionin Fotolike është foto e fejesës? Po. E po, atë rini dokë shumë bukur. Faleminderit. Ju për kësaj. Përveç kësaj, pasi jeni feju edhe pasi jeni njoftu familjarisht, pasi jeni korrëzu, sigurisht edhe jeta ju ka ndryshuar. Edhe më tregoni ato dallimet se çfarë keni vrejtur ju, ndoshta keni më shumë përgjegjësi dhe më shumë obligime ndaj njëri tjetrit, po ashtu edhe ndaj jetës. Po, përgjegjësi kemi ndaj njëri tjetrit, sepse të duash njëri për hir të Allahut, duhet të kesh shumë përgjegjësi ndaj tij dhe të kujdesesh shumë dhe ne besojmë dhe me shpresë tek Allahu Azza Xhel që do t'ja dalim deri në fund të kujdesemi për njëri tjetrin. Po, për ty si ka ndryshuar jeta pas fesës, martesës, njoftimit tënd me Sarën, sigurisht janë momentet më të bukura dhe e kaloni mirë jetën me njëri tjetrin, pasi tashmë edhe kujdeseni për njëri tjetrin. Po, përgjegjësia ndaj burit, ndaj gruas është më e madhe. Jo si që shikon vetë, po tash është edhe një, plus një. Tash po mendoj që deri në fund shkojmë mirë. Edhe unë po shpresoj edhe po besoj që keni me qenë bashkë gjithmonë deri në fund edhe po ju uroj lumturi edhe gjithë të mirat në jetë. Po të flasim edhe më shumë rreth juve. Ju e keni bë, dhe më thonë, martesën rreth në fejes, si pas islamit. Po, a keni planifiku diqka për të ardhme në të bërë ndonjë aheng martesor, diqka? Po, ne, inshallah, kismet, kemi menduar që në të ardhmen, pas disa vitesh, pas përfundimit të fakultetit, Riadit, edhe unë tashmë që jam në shkollën e mesme, kemi planifikuar të bëjmë një martes si pas adeteve shqiptare dhe atyre islame, që të bashkojmë të dyja dhe të bëjmë një hengë ashtu si që do islame edhe ashtu si pas adeteve shqiptare. Edhe unë njëj si Sara, e kam në dëshire, që ahengu ju në të bëhet mas disa viteve, dhe si pas traditeve shqiptare dhe si pas islamit, të shkojmë të bëm një aheng dhe... Të bukur, besaj. Sigurisht. Po kemi dëshirë me ju njoftë dhe më shumë njëri tjetëri, ndoshta atë pjesën e juj, më tregoni se me qka merë një kohë të fundit të tregove se ti e në shkollë dhe Riadi është në fakultet, më tregoni se qka studioni dhe shumë qka tjetër për juve, për një njoftë juve personalisht më shumë. Une jam në vitin e tretë medresis Alaudin në Prizren, jam maturante si vjetë, kismet, edhe inshallah shpresoj që fakultetin ka me vazhdu në edukim në Prizren. Po të Riad e përmendet se jeni në je fakultet, po më tregoni se çka studioni edhe me çka merreni personalisht ju në jetën e përditshme. Unë studioj dizajn grafik dhe punoj me butik. Po. Me tekstil. Atëherë unë po ju uroj më të mirat për ju, edhe në këtë profesion që ju e keni zgjedhur dhe besoj që gjithë çka ke mëshku shumë mirë dhe keni me pas shumë suksese. Po sigurisht lidhjet
fejesa të gjitha këto i kanë ato momente të bukura, qoftë ndonjë surprizë, ndonjë dhuratë që ia bën një ditë, ndoshta në momentet më të bukura apo në ditët më të veçanta për ju, qoftë ndonjë ditëlindje, ndonjë përvjetor apo diçka tjetër, ju që ka kujtoni ose e cila ka qenë ndoshta befasia më e mirë që ja keni bërë njëri tjetrit apo dhurata më e mirë, edhe që kujtoni gjithmonë. Dhurata më e mirë për mua është që në kurorizim kur e kemi bërë ke ka pranuar që një ditë do të më plotësoj dëshirin të më çoj në haxh. Kjo është dhurata më e mirë që e ka pranuar që kam e bën për mua. Atëherë Sara dhe Riad, un po kam dëshirë që tash të më ndërprerë bisedën tonë për shkak me vazhdimin një blok marketingu dhe kthehemi përsëri për të biseduar më shumë rreth galës në pjesën e dytë të emisionit. Atër të dashur shikues, ndjekim një blog marketingu dhe një falenderim shumë i veçantë shkon për sponsorët e emisionit Fotolike. Hotel Amazona, rriti dyqane Vora, si dhe Hotel Magra Austria në Bogë. Hotel Magra Austria, Bog, Rugov, vendi ku ndiheni mirë. Çdo lëvizje akrepash, lë një moment që duhet plotësuar. Plotësoni dëshirën tuaj që të jeni në hap me kohën. Vizitoni dyqanet e orës dhe njihuni me më shumë se 30 brendet më të mëdha botërore. Tenej, po ashtu mund të rregulloni orët pa kurrë hezitimi. Me qendra dizajne, klasike, elegante, sportive, të zakonshme shumë të tjera. Ora, është ajo çfarë ju duhet. I kemi dhënë vetës për detyrë që mikpritja jonë të jetë mbreslënëse me një akomodim, vizit, qëndrim që nuk harrohet kur. Kemi krijuar kopshtin e tyre mbrenda të cilit ata shoqërohen me botën dhe ëndrat që i rrisin. Hotel Amazona, përgatitjen e ushqimeve e fillon që nga ara e bukës, nga hedhja e farës, ujitja e derit e prodhimi dhe përgatitja e mishit. Kjo është Amazona! Atër, Riad dhe Sara u rikthyen pjesën e dytë këtij emisioni. Pjesën e parë biseduam shumë rreth juve, rrjedhjes suaj dhe ku po ju urojmë më të mirat gjatë gjithë jetës. Edhe tash kemi më fol për garën e emisionit Fotolike. Ju si çift keni vendosur të jeni pjesë e emisionit Fotolike pra garës, për fotografin më të mirë edhe fotografin e javës edhe qiftin e javës. Si a keni dalë, keni dalë fitus, unë figuroj edhe njëherë fitoren. Edhe si fillim të rëgani se iniciativa e kujtë ka qenë për me marë pjesën në një gardë cilë, si kjo gara jonë në televizionin të asma. Iniciativa e parë ishte nga motra e Riadit, të cilën e përshqyën të shumë, e cila dëshiron të që të garojmë në këtë garë, edhe falë allojt, ja dollëm dhe e fituam garën. Po, si ju është dukur ideja juve personalisht për me marrë pjesë një gardë tillë, sigurisht ajo ju ka pyetur dhe ka marrë edhe mendimin e juaj. Po. Edhe cilat kanë qenë ato fjalë të para që ju i keni thonë, keni pas dëshirë edhe ju prej fillimit me kanë pjesë e kësaj gare dhe si ju është dukur ndoshta ideja për me qenë pjesë një gardë tillë? Ideja ishte shumë e mirë dhe më duk një ide shumë e mirë, pse jo të mos garojmë me një gardë të cilën edhe pak a shumë të njoftojmë njëri tjetrin në publik, për publikun dhe të rregojmë publikun për një dashuri cila mund të jetë në islam, si që dashuria në islam, si që jemi ne, dhe të njëftojmë publikun me një qift musliman, të gjithë musliman, po që zbatojnë rregullat e islamit. Për të Riad, si të është dukur ideja për me marrë pjesë në një gardë të cilë? Ideja ime ishte dukur shumë mirë, dhe i thash po, të garojmë dhe... Do me thonë e pranuat më njerë, idejnë që ti një pjesë në një gardë të tila dhe në fund ja dollat. Po, sa i përket javës, keni qëndruar ndoshta më shumë tim Facebook, më shumë se zakonisht, duke për cilë garen, duke shikuar se kush për ju përkra, kush për bon like fotografin, apo dhe kush për ju komenton, sepse keni pas edhe komentet shumë ta, edhe gjitha kanë qenë shumë të mira dhe komplimente shumë të mira për ju. Është e vërtet edhe desha të bëj një falenderim shumë të veçantë për ata të cilin e pëlqyen foton ton edhe për ata të cilin të treguan shumë të sinqert në komentet e tyra të cilat në japën përkroj dhe më të tjeshme që të vazhdoj më shumë edhe shpresoj që do të jemi fituese edhe në garat të tjera. Po, shpresoj që do të jemi fituese në garat të tjera.
Po, kjo gara emisionit Fotolike, do shta ju ka inspiru për me marrë pjesë edhe nga gara tjera në tashme, dhe qka me ndonja, do marrë një pjesë përsëri nga gara të cila si qift? Po, në basë komenteve që kemi pasur nga njerëzit, ne ka dhonë motiv që të jetim përpa dhe të marrim pjesë edhe me nga i gartë tjetër. Po, për ti, Riad, a me ndonjë edhe ti të njëtën njërë se edhe ti do merësh pjesë edhe do kesh dëshiron që të marrësh pjesë në gara të tila, si kjo me qifte? Po, edhe unë kam dëshirë. Po, i përmendim gjithmonë komentat edhe komplimentet që të tjertë i kanë dhuruar nda jush. Sigurisht, gjitha kanë qenë bukra dhe të mira edhe një falënderimi veçanë shkon sigurisht për ata që ndajtë në ko që t'ju komentojnë juve dhe t'ju bojnë like edhe fotografin edhe t'ju shpallin edhe fitu s'tjavës. Po, më tregoni si cilë është komenti më i bukur apo komenti që juve ju kalon më shumë të përshtypje edhe ndosha i një befasu kur e keni po ato. Sigurisht, ndosha ju ka komentu edhe njerëz që fare nuk ka njoftë. Po, ka pas edhe një numër i madh, ka qenë prej njerëzve të cilët asë nuk i kemi një futur, por vërtet të gjitha komentet kanë qenë shumë të mira dhe edhe njerë shumë i falenderoj. Ndoshta nuk ka pas ndo një koment që shumë në kalë për shtypje dhe shumë se kemi pritur, por... Gjitha do i veshanit. Po, të gjithi kanë qenë shumë të mira dhe shumë faleminderit. Po, Rio Adia, veçanë të një koment, apo dhe ti mendonë se gjithat kanë qenë shumë bukra dhe sigurisht do i falenderosh ata që kam... A dhe unë mendoj që gjitha komentin janë kanë shumë bukra dhe i falenderoj shumë për ata që ne kanë... Nuk në kanë përkra. Po, kjo gara sigurisht ka emocione, ka frikë se apo fitoni, apo humni edhe i ka edhe sfidat, po edhe arktimin. Më tregoni për ju, sa ka qenë sfidë dhe sa ka qenë arktim? Vërtet ishte një sfidë e bukur, të themi. Si që thashe më herët, isha në një pushim me shkollën, me si një maturante, dhe aty vazhdimisht e përcjellja lojën, si që po zhvillohej, dhe isha shumë e kënaqur me lojën që po bëhej, dhe shumë ishte një lojë shumë e mirë, dhe isha shumë sfiduese. Komentet shumë ta ka pas në fotografi, po a e ka ndonë ndë një rast që t'ju komentojnë edhe për mes Facebookut tuaj personal, ndoshta ndonjë koment ose ndoshta diçka të mirë që po merr një pjesë në një gara të tillë? Si në bas Facebookut, po, një vajzë e cila ka komentuar dhe në ka jap një përkraje e jashtëzakonisht të madhe dhe në ka bërë të ndihemi shumë të lumtur, shumë krenar për atë që kemi bërë. Po, për ty Riad, ndonjë mesazh apo koment i bukur për garën e emisionit Fotolike, apo ndosha dhe jetën e përditshme, shumë njerëz familjarë tuaj që e kanë marrë, ndoshta që e kanë pa atë idenë që ju keni më marrë pjesë në një garë tillë, ju kanë thonë diçka, ndonjë koment, ose ndoshta nuk kanë qenë të pajtimit, apo dhe kanë qenë shumë të gëzuar edhe ata që po marrin pjesë në një garë tillë, sepse kanë pas dëshirë të shohin edhe sa ju përkrahin njerëz. Kemi patur një përkraje shumë të madhe nga familjarët e mi, gjithashtu edhe të Riadit. Përkraje atyre na bëri edhe më shumë të motivojmë, më shumë të ecim përpara. Dhe i falenderojmë shumë ata që na përkrahen, familjarët që na përkrahen moralisht dhe na motivojnë të ecim edhe më shumë përpara. Dhe ne ndjejmë si një mbështetje, një përkraje shumë të madhe nga ata. Faleminderit edhe njëherë. Por, sigurisht edhe njëtën e juj, edhe nga ratë tila, edhe njëtën e përdishme, edhe gjdo herë nevojit të përkraja e familje, sepse ndosha janë njerës më të rëndësishmit, edhe ata kur ju përkrajen, gjithmonë ndosha ndini të mbushur me dashurie dhe respekt dhe sinceritet dhe gjitha këto. Po, është e vërtet se përkraja e familjes është ndër përkrajet më të mira që mund që bët një përkraje shumë e sinqert, ose edhe një kritik që bët shumë e sinqert është e familjes, dhe ata meritojnë çdo gjë të mirë, dhe inshallah në të ardhmen do t'ju kthejmë edhe në një mënyrë sa më të mirë. Atëherë, Riad, më trego dhe ti për çfarë mendimi ke sa i përket përkrajes familjare? Përkraja ime familjare ishte shumë e rëndësishme. Përkraja familjes t'je vullnet ma shumë, që të jesh pjesë i një gare shumë të rëndësishme. Atëherë, keni dalë fitus t'javës në televizionin DAS, masaj përket emisionit Fotolike, dhe sponsori i këti emisioni, rjetë Liçane Vora, duran 2 orat mrekullushme dhe t'bukra për qiftin, edhe besoj që edhe juve kam ju pëlqy shumë.
Atëherë, unë pyet urasin publikisht këtu para kamerave televizionit Dasma dhe njëherë t'i falenderoni gjithë ata që ju kanë votu. Sigurisht edhe vajzën e cila ka marrë iniciativën t'jeni pjesë një gare të tillë. Edhe unë përfalenderoj juve edhe njëherë personalisht që keni qenë pjesë e kësaj gare. Kam kënaqësin që jemi këtu bashkë dhe po zhvillojmë një intervistë. Faleminderit edhe ne i falenderojmë juve për për garën të cilën e keni bërë iniciativën për garë. Falenderojmë edhe të gjithë sponsorët e emisionit edhe ju dëshirojmë sa më shumë suksese. Faleminderit për ata që kanë komentuar dhe kanë bërë like në foton tonë dhe ne kanë bërë që të jemi çifti fitues i javës. Faleminderit. Faleminderit edhe për sponsorët tuaj dhe gjithë ata që na komentuan dhe që je dollën fitues dhe kam knasti që je dollën fitues. Atëherë jemi thyse në fund të emisionit edhe sigurisht gjitha çiftet të shprehin dashurinë njëri tjetrit. Edhe kisha pas dëshirë edhe nga ju të dëgjoj se si e shprehni dashurinë njëri tjetrit. Dashuria është shumë e rëndësishme edhe sigurisht kisha pas shef që këtu para kamerave televizionit Dasma të dëgjoj juve se si e shprehni dashurinë njëri tjetrit. Ok, unë e falenderoj Riadin që u bë pjesë e jetës teme, të cilën i dhuroj një kënaqësi të jashtëzakonshme dhe i cili më premtoi se çdo herë do të qëndroj për mua dhe i them që të dua vetëm për hir të Allahut. Sipas Islamit, me një fjalë shumë të rëndësishme që i them të dua, që e dua shumë. Atër purën që kjo dashuri më zgjat për gjithë jetën. Unë përfalenderoj edhe njëherë shumë që ishit pjesë e kësaj gare, duke ju uruar gjithë mira, duke ju uruar një jetë sa më të lumtur, me shëndet, sigurisht pikë pari dhe shumë çka tjetër, çdo gjë të mirë dhe po uroj që gjithmonë keni më qenë bashkë. Faleminderit. Faleminderit edhe njëherë që ishit pjesë e kësaj gare. Faleminderit. Atër të dashur shikues, ishte kjo intervista e bukur e realizuar me Riadin dhe Sarën, çiftin fitues të kësaj jave, e ju vazhdoni të shoqëroni ende me ne për shikuar se cilat janë çiftet për të cilat do keni mundësi të votoni javën e ardhshme. Ngjyra e preferuar e Sarës, ngjyra e kuqe. Ngjyra ime e preferuar është e kaltërt e mbyllt. Ngjyra preferuar e Riadit është e zezë. Ngjyra ime e preferuar është ngjyra e zezë. Ushimi i preferuar i Sarës është pizza. Ushimi i mi preferuar është dunar. Ushimi i preferuar i Riadit është tradicional, kurse dhe i quhet musak. Ushimi ime është i preferuar pizza. E bezdi që nuk i përqen që unë të i derivon në bromje. Kurse edhe mua më bezi se mëse shumë t'i gënjeshtra. Riadi më shumë bezi se gënjeshtra. Edhe mu më bezi se që Sarët e rider i vanë. Pia e preferuar e Sarët është Coca-Cola. Pia ime preferuar është Coca-Cola. Pia e preferuar Riadi të më siguroj Sprite. Pia ime është e preferuar Sprite. Unë mendoj që Sarës i përqen të kun sjedhja, edukata. Mua të kriadi mësë shumë të më përqen që është një djallë që respektonë regulat e islamit dhe din të lexoj Kuranin. Mendoj që i përqen mësë shumë të mbulesa. Mun përqenë më shumë t'i të Sarë, Bulisa. Vendi preferuar i Sarë është Dubai. Vendi mi preferuar është Turkia. Vendi i preferuar Riadit është Prishtina. Vendi mi preferuar është Alamu, Dubai. Atër të dashur shikues, një falendrim shumë i veçantë të shkon për Riadin dhe Sarën, që ndajtën kohë që t'jen pjesë e emisionit Foto Like, njëkohësisht ndajtën kohë për ne, që t'vinë në intervistat na tregojnë shumë çka rreth tyre. Unë po shpresoj se ju kaluat moment të bukura në shoqërimin tonë në intervistën së bashku me Riadin dhe Sarën. E një falendrim i veçantë padyshim shkon për ju të dashur shikues që i votuat ata, që ndajtët kohë për të votuar në garën e emisionit Foto Like në faqen tonë zyrtare të Facebookut Dasma TV Official. E ju të dashura çifte, mos hezitoni. Bëhuni edhe ju pjesë e garës e emisionit Foto Like. Mjafton të dërgoni foton e juaj të preferuar dhe të bëni pjesë e kësaj gare.
nderuar shikues, gara e emisionit Fotolike nuk mbaron këtu. Edhe këtë javë, ju do mund të shoqëroni me ne në faqen tonë zyrtare të Facebookut Dasma TV Official, pra duke bërë like çiftin e juaj të preferuar. Tani, ju a prezentoj çiftet të cilat do të jenë në garë javën e ardhshme dhe ju do keni mundësi të votoni për to. Çifti Parjan, Dafina dhe Besfort. Çifti i dytë Flori dhe Lena. Çifti i tretë Ermal dhe Agnesa. Çifti i katërt Besjan dhe Drita. Të nderuar shikues, erdhëm edhe deri tek fundi e emisionit Fotolike për sot. Duke shpresuar se patët mundësi të argëtoni dhe shoqëroni me ne dhe të kaloni momente të bukura në shoqërimin ton me intervistën e realizuar me çiftin fitues të javës, Riadin dhe Sarën, unë ju falenderoj shumë për vëmendjen. Jemi në fund këtij emisioni dhe sigurisht një falënderim shumë i veçantë shkon për sponsorët e emisionit Fotolike, si dhe për ata që edhe sot u kujdesen për mua dhe më bën të ndihem rehat dhe bukur. Për Daisy Dresses. Të dashur shikues, ju mos harroni ende të votoni për çiftin e juaj preferuar në faqen tonë zyrtare të Facebookut Dasma TV Official. Si dhe ju çiftet të nderuara, mos hezitoni të jeni pjesë e garës e emisionit Fotolike. Zgjendni foton e juaj të preferuar, dërgoni në faqen tonë zyrtare të Facebookut Dasma TV Official. Atëherë të dashur shikues, ditën e takimit ton të radhës, natën e mirë.